Bira Korça, bira e parë shqiptare këtë ver ka realizuar turin vizitues në qytetet kryesore, sheshet dhe plazhet më të frekuentuara në vend. Nga veriu në jug, bira Korça ka sjell gëzim, dhurata, freski për të gjithë pushuesit, të cilët kanë zgjedhur Shqipërinë si destinacionin e tyre për të pushuar këtë vit. Pandemia nuk e ndal stafin promovues të birës Korça që edhe në këtë situatë pa zakon të çojë atmosferën e festës tradicionale të birës dhe shijen e saj të mrekullueshme në çdo qytet. Bira Korça, bira e parë shqiptare, këtë ver ka realizuar turin vizitues në qytetet kryesore, sheshet dhe plazhet më të frekuentuara të Shqipërisë. Nga veriu në jug, në çdo qytet, Bira Korça në këto ditë nxehta vere ka vendosur të sjellë gëzim, dhurata dhe freski për të gjithë pushuesit të cilët kanë zgjedhur Shqipërinë si destinacionin e tyre për të pushuar këtë vit. Janë të shumtë konsumatorët që po i shoqërojnë këto ditë me shijen e veçantë të birrës Korça. Ata e vlerësojnë shumë produktin vendas, siç është bira e parë shqiptare. Në paketimin shishe dhe në kanace, bjonde apo e zez, një gotë pranjush ua bën më të këndshme ditët e nxehta të verës. Nga veriu në jug, bira Korça mbetet bira më e pëlqyer jo vetëm e shqiptarve, por edhe e turistëve të huaj të cilët duke porositur dhe shijuar atë në çdo cep të Shqipërisë, konfirmojnë se bira Korça është bira më e mirë shqiptare. We got you. The best Albanian beer.